bashkëdhëtor, të nderuar pjesëmarrës, të nderuar organizator, kryesi dhe kuvent i xhamisë bashkimi dhe imam i nderuar Menderes Alili, ju dëshiroj të gjithëve mirëseardhje në këtë turne në futboll të vogël, me të cilin e kemi titulluar bashkimi 2023. Ky turne organizohet nga Shoqata Islame Shqiptare Sportive dhe Kulturore Bashkimi. Besoj që një pjesë e madhe ndoshta për juve me njohin mu, unë jam Ebzi Hasani, kryesia xhamisë bashkimi në krye, pra me kryetarin e nderuar Vahidin Beluli, i cili për momentin nuk është këtu, po inshallah ma vonë do të na bashkangjitet. Më kanë detyruar mua dhe kolegën e nderuar Aidin, Aid Flugaj, që të organizojmë një turne në futboll të vogël. Por dua të them se nuk jam vetëm unë këtu edhe Aidi, kemi një pjesë shumë të madhe të organizatorëve që na janë bashkangjitur. Mos ju bezdisni edhe t'ju marr kohë t'i përmendet gjithë me emra. I falenderoj të gjithë organizatorët dhe gjithë kryesin, kuvendin, xhamatin e xhamisë bashkimit, të cilët të gjithë bashkarisht kanë kontribuar që ky turnir të realizohet në shkallë. Vitit 2019 ishte turniri i fundit që e organizuam si xhami, si shoqat. Pastaj domethënë e dini edhe vetë, pandemia, ne ishim edhe të angazhuar me xhamin e re, kështu që nuk kemi pas mundësi që të organizojmë turnire, por tash vitit 2023 e fillojnë inshallah. Shpresojmë që do të jetë një mbarësi e mirë dhe ky turnir mos jetë i fundit, por kemi çdo vit inshallah turnire. Interesimi janë shumë i madh për këtë turnir, gjithsesi 24 ekipe. Janë paraqitur edhe shumë ekipe tjera, por ne nuk kemi mund t'i pranojmë. Ju kërkojmë falje atyre ekipeve që ndoshta janë dëshpëruar prej neve, por nuk kemi mundësi t'i pranojmë. Sa e përket referave, ne i kemi angazhuar tre refera që mendojmë ne janë profesional, për arsye se janë të licencuar nga Federata e Referave të Austrisë. I përshëndes me emën, të ja fillojmë prej Sabedin Agjilari, për parim Dauti dhe Gentian Bale, të cilët do të referojnë inshallah në këtë turnir. Faleminderit shumë. Ju e dini që edhe referat janë njerëz sikur ne, edhe ato mund të gabojmë. Mirë po, këta refera kanë shumë provoje të mëdha, për arsye se kanë referuar me qindra lojra. Dhe për këtë arsye, ju kisha lutur domethënë që të kemi respekt me njëri tjetrin dhe larg të jemi larg ofendimeve, larg sharjeve në këtu më radh. Qëllimi i këtij turnirit është se ne si komunitet shqiptar të jemi sa më të bashkuar, të krijojmë ura lidhse dhe jo mura ndarëse. Shpresojmë që gjithçka të shkojë në rregull. Sa përket rregullorës, ne si cilët ekip ja kemi dërguar rregullorën. Inshallah shpresoj që e keni lexuar. Mos kemi pastaj ndonjë keq kuptim. Unë e fola shumë, tash kam nderin dhe knaqsin t'i jap fjalën imamit ton të nderuar, Menderes Alilit, që shpërndoi rastin ta përshëndes dhe falenderoj shumë që çdo herë na përkrahen në çdo organizim, na jep mbështetje morale. Për ne është diçka shumë madhore. E falenderojm shumë hoxhën e nderuar dhe jap fjalën hoxhën. Bismillahi Rahmani Rahim. E fillojmë me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Dhe ne si xhami, çdo nismë dhe si musliman çdo nismë duhet ta fillojmë me bismillah. Dhe këtë turne të futbollit të vogël po e fillojmë me bismillah. Duke lutur Zotin fuqiplot që gjithçka të shkon ashtu siç duhet. Duke marrë parasysh se vijnë prej shumë vendeve, prej shumë qyteteve, dhe si që ta edhe organizatori letë jetë ki një turne i cili do t'i bashkon në rinin në të gjithë Austrinë. Unë e falenderoj organizatorin Agje Evzin bashkë me Aidin po edhe gjithë të tjere cilët kanë dimu në këtë turne. Është një turnir i futbolit të vogël shumë gjigant që po e shohim këtë
në këtë dit një turne mjaft i organizuar dhe shpresoj që të kaloj diçka ashtu siç duhet. Të nderuar vëllezër, nuk është qëllimi, nuk ishte qëllimi i këtij turniri që ne të përfitojmë materialisht. Por qëllimi ishte që të bëjmë një organizim që të rrit, të kenë një ditë ku do të takohen, do të relaksohen dhe do të kalojnë çaste të mira sportive. Ne të gjithë kemi luajtur nga pak kaluarën, tash po ju xhelozoj juve trive se si jeni përgatit dhe mendja po ma merr me një me lut, mirë po trupi tash ma nuk ndëgjon, kemi fillu me u plak. Sporti para se gjithash është edukat, sporti para se gjithash është kultur, dhe ne sot duhet të tregojmë vërtet një kultur të lartë dhe një edukat të lartë, familjare dhe shoqërore. Pra, si që tha organizatori, ju lusim që mos të ketë as edhe një incident më të vogël, mos të ketë as edhe një ofendim më të vogël, sepse fundja nuk janë shpërblimet maramend se se edhe po duhet luftohet dhe në minutin e fundit. Qëllimi është që ne të kalojmë një ditë të bukur që do të mbahet mend inshallah gjatë. Dhe shpresoj që këtë turnir të jetë më tradicional. Ashtu e tha edhe organizatori. Unë e lusë Allahun futiplot që të kaloj gjithçka në frymën sportive dhe inshallah mos të ketë asnjë të lënduar dhe të përfundoj ashtu siç po e nisim këtë turnir. Zoti ju shpërblet gjithve për këtë vizitë, për këtë prezencë, për këtë pjesëmarrje. Dhe insha Allahu do të kalon gjithçka ashtu siç duhet. Edhe një herë faleminderit që më mundsuat që unë të drejtoj në disa fjalë organizatorëve të turnirit. Zoti na dhash të gjithëve të mbarën dhe të mirën, suksese për të gjithë, le të fiton më i miri në fund. Faleminderit. Po të sanderuar imamit tonë të xhamisë bashkimi me Ndreza Lili.